Mesazhi jem për bashkëdhetarët tonë, Zvicër, Gjermani, është që faleminderit shumë për besimin që po na japin. Jam shumë i lumtur që bashkëpunoj me ta, domthonë një veç fjalë të mira, se eksporti është kur bën dikush import në Zvicër, në Gjermani, ose anasjelltas pej Zvicër e Gjermania, është që njerëzit kanë fillu me i bo shpijat e veta, banesat e veta, investimet e veta në biznes, hapjën të lokaleve, shumë sënë të mira, që i ka arë mundësia me bo eksport pe Kosovës për Zvicër apo për Gjermani. I falenderoj bashkëpunëtorët, i falenderoj klientat tonë që nga kanë zgjedhë neve. Do të mundohemi për krejt që më kanë sa ma sakt, sa ma korrekt, sa ma afër jush për çdo të mirë, po si edhe për çdo problem, se në këtë punë nuk ka veç të mira, do të me pasë parasysh dhe sen, edhe ju falenderit krejtve. Për gjithë shqiptarët që kanë nevojë për eksport pe Kosovës, për Zvicër apo pe Gjermanisë, neve na gjenë një Gjilan, rruga Garibaldi, afër fshatit Cernicës. Për ndryshe na mundemi edhe në teren me mbledhë materialin. Për kolegë, për shokë, për dashamirë tonë, për bashkëdhetarët në Zvicër, munden me na gjetë në Ermesville të Cirit me depo, ndërsa në Gjermani jemi në Schweinfurt. Për çka do që mundemi mi ndihmu, apo mundemi mi shërbyje, mundemi me na kontaktu në telefonat tonë. Faleminderit shumë.